Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun efendim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Butësia dhe sjellja e butë në mes të njerëzve është kulturë e lartë islame. Dhe kjo kulturë bëhet edhe më me rëndësi në gjendjet e jashtëzakonshme ku njerëzit shqetësohen dhe situatat e panikës e rrisin dozën e nervozës të njerëzit. Edhe e humbi njerëzit kontrollën dhe fillon sjellja shtohet agresiviteti në sjelljen tonë. Andaj këtyre njerëzve dhe përgjithësi gjithëve u themi atë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton Imam Muslimi sahihun e tij nga Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, i cili thot: Semi'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: Men yuhrimu al-rifqa yuhrimu al-khayr kullah. Kush, kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë se kush privohet nga butësia, nga përdëllesa, ai njeri privohet nga e gjithë e mira. Kështu që sjellja e butë, edukata e urtë, fjalët e buta, fjalët do thot me vend, janë ato që tregojnë se ja sjellin atij njeriu të këtë të mirat. Allahu subhanahu wa ta'ala kur e lavdron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e lavdron me butësinë e tij. Dhe në surën Ali Imran ajeti 159 thot: "Fama fabima rahmatin min Allah linta lahum." Sikurse me mëshirën e Zotit të ishte i but ndaj tyre. Do të Allahu dhu gjelal të ka mëshiru ty, të ka begatu ty, e të ka dhonë butësin edhe përdëlesen në sjelën tonë dhe me njerëzit. Se për ndryshe, as kush, as kënë zotë adurante, as ty, edhe pësi e pejgamberi Zotit. Andaj i tha në vazhdim, wa la kun të fadhë lë gali dhe lë kalbi lë në fadhë min haulik, si kur të ishte i vrajsh edhe i ashpër, dhe të largohesh i njëzë që i kipë për të tëje. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veçoi se ishte i but me umetin e tij, ishte i but me familjen e tij, ishte i but me shërbetorët që e shërbenin atë, ishte i but me njerëzit që rrethekonin, andaj krejt kjo u bë shkak që njerëzit ta pranojnë thirrjen e tij dhe ta ndjekin dhe pasojnë atë. Arrefku, butësia, përdëllesa, do thotë të jemi të butë në fjalët dhe veprimet tona. Ta zgjedhim më të lehtën dhe ta kundërshtojmë më të rëndën. Të sillemi butë në mënyrë automatike. Kemi sjellje të mirë ndaj njerëzve dhe dimë të menaxhojmë situatat. Butësia është e kundërta e dhunës. Do thotë është sjellje gjentile, është sjellje me shije të hollë dhe veprimin më të mirë të gjitha format, në gjitha rastet. Imam Ghazali, rahimullahu ta'ala, thot, butësia është e lavdruar dhe kundërta e butësisë është dhuna dhe ashpërësia që janë të refuzuara nga feja. Dhe vinë si rezultat i hidhërimit dhe sjellje së vrasht, kurse butësia dhe përdëlesa janë rezultat i sjelljes së mirë dhe dashamirësisë që ka njeriu në zemrën e tij ndaj tjerëve. Dhe padyshim se do të butësia është pjesë e asaj të rësie të virtyteve morale që i ofron Islami. Dhe kjo sjellje vjen atëherë kur ne kemi fuqi të ngulfasim nervozën tonë, mëlefin tonë, dhe dim të jemi të matur dhe i temi mesatarë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam insistoi në butësi dhe nxiti që të jemi të tillë. Thot Sheh Ibn Bazi rahimullahu taala: Muslimani në komunikim me tjerët gjatë ofrimit të mirësive të Islamit duhet të jetë i butë. Edhe në sjelljen e tij, edhe në mënyrën e komunikimit të tij me ta. Nëse don që ti përgjigje njerëzit thjesht të tij. Përndryshe, nëse u flasim njerëzve me ashpërsi, edhe nuk kemi urtësi, pa dyshim se ata do të shojnë atë njeri, do të ofendojnë, do të flasin fjalë të ulta. Kurse e kundërta është e saktë, sjellja e butë, sjellja e urtë, fjalët e ëmbla,
e bën njeriu që të pranon ftesën e tij dhe t'i nështrohet udhëzimeve dhe porosive të tija. Qka fiton njeriu me butësin e ti, sepse dikush ka mundësi me dhe në hoqë, sot me koni butë shkeli njerëzit. Nuk din me të vlerësu, a është jesa kjo. Është e vërtet se ka momente që dikush mundohet me usjel keq me ty, me të se je i butë, me të shkel ty, me të keq përdorë si tonë, mirë po, realisht ti fiton shumë. E para, butësia është rruga e gjennetit. Është argument i imanit të plotë. Është shenjë e islamit të mirë. Është rezultat i dashurisë që ki ndaj Allahut dhe dashurinë që e ka Allahu ndaj teje dhe dashurinë që ka njerëzit ndaj teje. E kultivon shpirtin e dashurisë në mes njerëzve dhe bashkëpunimit mes tyre. Është argument i do thot mirësisë së një besimtarit dhe sjelljes së mirë që ka ai. Është argument se ky njeri e kupton mirë jetën dhe është gjakftoft, nuk nxiton dhe ka urtësi. Kur themi na duhet me qenë dëbut, nuk do më thonë që na nuk duhet me reagu asë njerë kur bëhet në keqe. Po na duhet të reagojmë vazhdimisht ku njerëzit bën të këqija, po mos e përzim revoltën tonë dhe të keqes me sjelljen tonë të keqe ndaj ati që ka bëhet të keqe. Andaj njeriu me qenë i but me veten e tij, në adhurimet e tija, në punën që e bën për dunjo, me njerëzit që komunikon, me familjen e tij kështu më radh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Ahmedi në sunetin e tij, thot idha arada Allahu bi ahli baytin khayra adkhala alaihim rifq. Kur Allahu një shtëpi e do të mirën, e fut butësin në mesin e antarëve të asaj shtëpie. Sillim i butë edhe me fëmijët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot leysa minna man lam yirham saghirana wala yahtarim kabirana. Nuk është prej nesh ai që nuk është i butë ndaj fëmijëve tonë dhe nuk i nderon pleshtet tonë dhe nuk ja din alimit hakin ku e ka. I butë edhe me kafsht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot men rahima walau dhabihata usur. Kush është i mëshirshëm edhe ndaj një zogut, Allahu ka më mëshiruar atë ditën e Kiametit. Zemra e ashpër, Zoti na rujt, shpesher është rezultat i gjunave tona. Andaj Malik ibn Dinari, rahimahullahu thot, ma dharaba abdun uqubata a'zama min qaswat al-qalb. Nuk e ka godit njeriu ndenim më i madh për gjunat e tij sesa që të ketë zemrën të ashpër. Wa ma ghadiba Allahu ala qawmin illa naza'a ar-rahmata min qulubihim. Dhe gjë që Allahu i dhrohet me një popull, e merë mshirën nga zemrë e tëre. E merë mshirën nga zemrë e tëre. Andaj, kjo hadith e tërgon vlerën e madhe që ka butësia, që ka urtësia, që ka sjellja e kujdeshme, dhe në nxit që të kemi sjellje të tillë me gjithë njerëzit, dhe qorton me të madhe dhunën, arshpërsin, vrashësin, dhe se butësia është shkak i çdo të mire që mundet me në ardhë në jetën tonë. Andaj, të dashë vëzën këto ditë, të izolimit, të jemi të dëbut, të jemi të sjellshëm, të jemi të urtë, të jemi zemërgjër, të jemi falës, të jemi të i kaluës i situatave, që të nga ka vlënë Allahu me mëshirën e ti dhe të nga jetë për mirave të mirave të tija. Zotë ju bekoftë, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.